Duket se kjo e hënë e parë e muajit shtator ka nisur me zhvillime të vrullshme përsa i përket arenës dhe zhvillimeve të politikës, ndërkohë që në këtë momente ne ndjekim zotin Balla i cili është duke hyrë brenda ambienteve të parlamentit, do të i shoqërojmë dhe me ndonjë koment këto plane ku në fillim të këti sesioni parlamentar, janë futur brenda ambienteve të parlamentit, janë në ambientet e jashtme të saj, ku vetëm për para orës 10 ka nisur hyrja e tyre brenda ambienteve. Kujtojmë që edhe Zoti Koreshi ka zgjedhur një mënyrë tjetër të hyrë, ashtu si që është bërë virale edhe më për para. Janë këto pra deputetet e parlamentit të Shqipërisë, të cilët për para se të niste sesioni parlamentar i cili në këto momente ka përfunduar punimet e ti, kanë hyrë brenda ambienteve. Ndërkohë që teksa ndjekim këto pamje të jashtme të parlamentit ku ka qenë pikërisht hyrja e deputetëve brenda ti, do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente me gazetarin Isami Zyra, i tje ku ka ndjekur zhvillimet që në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme, zhvillimet e kryesisë së kuvendit. Isë të përshëndesë, si ka nisur ky sesion i ri parlamentar? Ne në fakt kemi qenë në lidhje të drejtë për drejtë dhe kemi parë edhe batuta të qeshura, por edhe deri diku deklarata të forta brenda ambienteve të saj. Të lutem përshkruaj pak se si ka nisur kjo e hënë e parë dhe ky sesion i ri parlamentar për të gjithë deputetët e Parlamentit të Shqipërisë. Komunikimet ishin edhe më të shpeshta, momente të caktuara edhe me gestikulacione. Po, Lili, të përshëndes edhe unë, atëherë ashtu edhe si shpritej, në fakt, seanca e ditës së sotme ka nisur me debate të forta dhe paqartësi të madhe në lidhje me Partinë Demokratike të Shqipërisë, ku është kryetari grupi, Dulzim Basha, pra Partia Demokratike zyrtare, kishte paraqitur në kuvendin e Shqipërisë një kërkesë për ta hequr Gazmend Bardhin nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, kërkesë kjo e cila është kundërshtuar nga vetë zoti Bardhi, por edhe deputetët e tjerë të Partisë Demokratike. Gazmend Bardhi i ka apeluar kryetares të kuvendit zonjës Lindita Nikolla për ta zbatuar rregulloren e kuvendit të Shqipërisë, e cila thotë qartë se grupet parlamentare zgjidhet, kryetari i grupit parlamentar zgjidhet nga grupi parlamentar me 19 vota pro, ndërkohë Gazmend Bardhi tha se nëse Lulzim Basha arrin që të bëj 18 vota për kryetarin e grupit parlamentar, votën në 19 e ka vetë zoti Bardhi, do jap zotit Basha, ndërkohë një tjetër zhvillim vjen po nga Partia Demokratike. Sali Berisha ka pranuar ftesën bashkë me deputetët e tij, kanë pranuar ftesën e Gazmend Bardhit për t'u takuar ditën e nesërme dhe për të bërë tentativën e parë serioze duhet theksuar për unifikimin dhe bashkimin e të gjithë opozitës shqiptare. Në vështesin ato dhe duke të sikur që deputet nuk do të jenë të smarës ditën e nesme në takimin e tiru nga Gazmend Bardhi, por duke të shuar që shumica dëgmuset e deputetve të Partisë Demokratike dhe të opozitës të dalë nga zgjedhjet e 25 prillit, pritet që të marrin pjesë ditën e nesme në një takim të tiru nga Gazmend Bardhi, ku qëllimi kryesor është unifikimi i opozitës. Ndërkohë që Partia Socialiste dhe antarët e saj janë duke përgatitur për asamblenë e pas ditës që kryeministri Rama pritet që të bëjë sipas bënjeve dhe ndryshimeve në qeveri. Ato kanë qenë komodit në sot në parlament, nuk kanë të duar debate, por e gjithë vëmendja është vendosur nga Partia Demokratike, e cila tani më ka krijuar një krizë të thellë si institucionale, por edhe ligjore, pasi ende nuk është e qartë tani më se kush do të jetë kryetari i grupit parlamentar në të ardhmen. Zoti Bardhi ka mungesë, se Zoti Basha nuk mund të jetë kryetari i grupit parlamentar dhe se ajo duhet të zbatuar rregulloren e statutit të Partisë Demokratike për sa i përket të qenurit kryetari i grupit i statutit të Partisë Demokratike për sa i përket të qenurit kryetari i grupit i Partisë Demokratike. Ndërkohë duhet të theksuar një tjetër zhvillim në hyrje të kuvendit ditën e sotme rreth orës 10. Gazmend Bardhi erdhi në shoqërimin e Jurida Tabakut, por edhe të një aleati, pra si që është Fatmir Mediu, nuk dihet nëse zoti Mediu do t'i bashkangjitet nesër takimit të thirrur nga Gazmend Bardhi, ndërsa gjatë gjithë kohës së zhvillimit të seancës parlamentare, e cila ka zgjatur më pak se një orë, Lulzim Basha ishte ulur në një karrige, duhet thonë mes dy zjarreve, pasi në një krah kishte Gazmend Bardhin dhe në krahun tjetër kishte Jorida Tabakun, ndërsa gjatë gjithë kohës ato kanë debatuar me njëri tjetrin me gjas për ndryshime statutore që ka bërë Kuvendi Kombëtar i thirrur nga Lulzim Basha pak ditë më parë.
parlamentar, ku vënë ky i cili nuk njihet nga shumica e grupit parlamentar dhe nga strukturat e tjera të Partisë Demokratike. Me pak fjalë na presin javë interesante zhvillimesh në Partinë Demokratike, por edhe në kampin e majorancës, pasi duhet ditur se çfarë do të ndodhë sot pas dite, por kriza institucionale dhe tani më i takon gjukatës së rreti gjyqësor Tiranë për të vendosur nëse do të njohë apo jo vendimet e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike dhe çfarë do të ndodhë me disa padi dhe disa kërkesa që i ka drejtuar Partia Demokratike si për anulimin e zgjedhjeve ku zoti Basha është zgjedhur kryetar, por edhe gjithë vimësia tjetër për të qartësuar ligjërisht kurit i përket Partia Demokratike e Shqipërisë. Lili? Egoist, falenduket të falendëruar letërin, kujtojmë edhe deklaratën e zotit Basha jashtë ambienteve të parlamentit, ku tha se kreun e grupit parlamentar të cilin e je mori pikërisht më datë 2 shtator, do të delegoj tek dikush tjetër. Ne në këto momente do të mbyllim këtë edicion të orës së 10, duke ju falendëruar për vëmendjen tuaj, ndajemi këtu bashkë për t'ja lënë radhën pikërisht kolegut Klodi Karaj.